të dashur shikues, pas blokut të marketingut, jemi këtyrë sërish me mësafirin tonë këtu në studio. Qëfar ka të përbashkë lufta me artin? Po, thuhet edhe lufta është një lloj arti. Faktikisht, ne dimi se shohu është zbëllu në brenda burgut. Kanë pas kohë të burgosërit me shpik një loj. Dhe funksionet dhe roli i figurave është funksionin një ushtërije. Faktikisht, është janë ditë dy ushtëri me u konfliktu në mes veti. Dhe tash, ato struktura, ato figura ju vëllheqin dy persona. Vore pi aftësive të lojtarit se si shfrytëzon figurat. Ai që shfrytëzon mas miri, e fiton luftën. E njëta gjë ndodhë edhe në ushtëri, në luftë të vërtet. Nuk do të thëtë se regullisht kush është më i fuqishëm në armatim do të fiton. Shambull për e zëmë, katër faktorë janë kryesor të luftës. Është koha, vendi, njeriu dhe teknika. Dhe nëse i analizojmë këto tri elemente, katër elemente, ne ushtjesim të Kosovës në tri elemente kemi qenë në favor, në pozitë më të mirë se so okupatori serbë. Për çfarë arsye? Më herët e kom cekë se dikush e ka zmallu, e ka paraqitur jashtëzakonisht fuqishme okupatorin. Mirë po, në realitet nuk ka qenë ashtu. Ne kemi qenë të gatshëm dhe mi përgatit me luftu një kohë gjatë, për me fitu luftën. Në njeri kemi qenë në favor. Kemi pas vullnetar, kemi pas ushtar, kemi, dhe më thonë, faktore njeri që jo kryesori, ne kemi qenë në favor në krahasim me armikun. Në vend kemi qenë në favor, sepse është zhvillu lufta në territorin tonë, ku s'kemi pas nevojë për hartë topografike dhe notën e ditën e kushte e zakonshme, e kemi njoftë terrenin. Në kohë është zhvillu kohë kur është identifiku okupatori si zhvillon luftë okupuese, ka humbë luftra në Bosnjë, në Kroaci, në Sloveni, dhe është kuptu se faktikisht është okupator. Kohë, atë kohë është ditë, në fillim nuk është ditë, dhe të të ka qenë në natën ishë nuk është ditë. Prandaj, edhe në aspektin kohor, edhe klimatik, ka qenë, dhe të të në favor tonin. Vetëmi favor që ka pasë armiju ka qenë teknik. Mirë, por nëse ti din me i shfrytëzu tri favoret tjera, atëherë më nësh lirisht edhe shumë leht me konfisku, me uzurpu me zonë rëb, edhe teknikën e armikut dhe përfocohësh. Prandaj ne kemi pasë shumë para pregaditjes me zhvillu një luftë më të gjatë, më të sukseshme dhe të sigurt. Mirë, po tash NATO-ja e ka vendosë kur me fillu luftë e UÇK-s, NATO e ka vendosë kur me në nënshkru në Kumanov, që ka me ndodhë me pjestarët e ushqisimtarët të Kosovës, si me i futë nën kontrol, mbrenda kazermave, kënë se si trupat mbrojtjit Kosovës, e që s'kanë qenë as mbrojtjit civile, as ushtëri, dhe sot e vendosë NATO-ja qëfar funksionit, qëfar roli ka Uran Mitrovic, që është do të ndodhë me... Do të kalem të kjo, sepse kemi kohë, do të flasme për artin. E keni hobi apo profesion? Tek arti, po e përmena, thash, arti luftarak ose ushtarak është një lloj arti që duhet me posë një huri. Profesionalizëm, dhe thash, unë në aspektin e artit figurativ, vizuel, si fëmi kam bon vizatime në shkollë, dhe kam bon vizatime shumë në bukra, për me shkuarin time në shkollim e ushtarake, ky aktivitet është ndërprej. Dhe pas luftës, mua nona ime ma sjeli një dhurat. E aje është e bloku që kam vizatu gjatë shkollës fillore. Kër i posh punimet e mija, u riktheva shumë mbropa, dhe posh vehtën se më ka mungu ky aktivitet. Dhe i bleta gjitha pajisjet, dhe fillova me humor me artë figurativ do të thotë me pikturë. Fillova dhe vetë vetiu vinin punimet, punimet e parat mija të artit kanë qenë me përmbajtje
komptore, cilat më kanë lidhë me femirin, me aktivitetet që i kam zhvillu, ose që i kam po, duke u zhvillu, bujqt, në fshat, nonat tona që i kanë bo punë, dore, artizone, dhe gjitha këto aktivitete kanë qenë të mbledhura në shpirtin tim. Dhe tash momentin kërëne kam fillu me morë me artë, para se të zgjellit motivin se qka të pikturoj, ajo më ka orë vetë vetiju. Prandaj edhe i kum sjell disa oponime këtu, se shumicin i kam në Zvicër, ku kam pas edhe ekspozita, mi por disa i kisha edhe këtu në shpi. Kjo është njëra prej shambull pikturave, cilën e kam vitin një... Dhe më thonë, kjo është shifët një bojkë, duke shku në orë me lyftyra, ne kemi thonë lyftyra, këto jënë, dhe më thonë, lidhëse të dujve të talos apo të grurit, është doshtë me lidhë, nuk ka pas në atë kohë toja me u lidhë, dhe lidhëset e aty në dujve jënë prodhu nga koshta e gjatë e thekrës, dhe ne kemi qytë lyftyra, dhe ta shku të bujku shiju të shku me lyftyra në orë me punu. Dhe shumë gjërat tjera, dhe thëtë kanë qenë, deri so i kumë hargju gjitha punimet cilat më kalonë për shtypje me aktivitetet në fshatë. Më pas kam fillu, dhe thëtë, më ka orë vetë vetiju angazhimi i paracitjes të pejzajëve, pasi që jo më adhuru si ma, ndoshtë edhe kam kalu shumë kohë gjatë shkollime voshtarake në natyrë, në teren, në Bosnjë, në Sloveni, ku ka pyje, pjesë malore, dhe ta shune më kalon për shtypje jashtë da kanë ishtë mirë, dhe ato më vinë vetë vetiju, dhe ato i paraqes. Shambë dhe kemi rasën edhe të një piktur këtu mbro pa me, që është një shtypi. Mirë për tash uji, unë regullisht tash jetëj në rrëth liqenit, dhe tash edhe uji më lenë për shtypje të modhe dhe paraqitet shpesh në pikturat e mija. Dhe më dhe vetë vetiju, nuk përcaktoj para se ta bëj pikturë, më një paja vjen dhe vetiju. Dhe këtu e kemi një shtëpi gjyvetari, këtu do shtë shtëpi private dhe plan liçenit, dhe kam paraqit dhe thët një jetë të bukur, plët natyrë. Aty, brapa teje, shambull, e kam një për pikturave të para, që ka qenë një objekt i cili më ka fascinu. Ka pas befasu, jashtë zakonisht pozitiv, është Chateau de Chillon në Montreux, është një kalo e vjetër, vitin 800 ka fillu me ndërtu, dhe mbranda jëm vendos, e kam vizitu shpesh herë, dhe se herë e vizitoj, më le përshtypi jashtë zakonisht të madhe, dhe jëm vendos aty dhe kam bu piktur, vajnë, pëlhur, edhe këtë punim, i cili dhe tëtë më ofërën edhe njëfë, prandaj, tek piktura unë thash si hobi e kam, mirë por vrej gjëra të artit modern, cilët mundohen me paracit gjëra abstrakte, kombinimi ngjyrave, lojra me ngjyra, ndoshta janë të mira, mirë për mua atë, analiza e pikturës, analiza e punimit, është shumë i gjërë. Dhe është vështirë me vlerësu sakt punën, kurse në realizm që e boj one, shifët fort mirë se a është mirë, apo nuk është mirë. Edhe është më letë shifët puna, aftësia e punës dhe porosia. Kurse tek arti modern, cilin po e praktikoni nuk kam pas rast me pas në ekspozitat mija, piktor francez, cilët më kanë uru për guximin që e kam si piktor autodidakt. Ata kanë thonë, ne që ka jemi piktor me profesion, vështirë të ta kishë me morë guximin me i paracit gjërat që ju i paracit ni. Mi punë nuk kam kompleks, unë edhe nëse del mirë, del mirë, nëse nuk del mirë, së më vjen tërpë. Kurse këtu tek ne në Kosovë e di që piktorët hezitojnë me punu, me pas ekspozita, me i paracit punimet e tyre, sepse frigohen nga kritikët ose nga kolegët e tyre, sepse janë të edukuar dhe kanë të kry me Akademinë e Artit. Një pëtash nuk do të thëtë me kry Akademinë e Artit dhe me metë piktorë. Për muë, shambull, Leonardo da Vinci, një piktorëve të preferuar
ai ka qenë edhe piktor, autodidakt, mi por ka punu edhe në mitjera. Mi keni orë për ekspozitat i Zut në Gojë? Dhe si janë pritur ato? Kanë qenë ekspozita e një prej ekspozitave më të mira ka qenë në Ferizaj për 100 vjetori pavarësisë e Shqipërisë. Atëherë në patronat e ministrisë ka qenë një ekspozitë jashtëzakonisht e mirëpritur në Ferizaj. Kam pasur në Gjenevë, në Frontë, kam pasur në Bilbjent, Zvicrës, në Lozonë, do të thotë në përgjithësi unë jam mundu tash në perëndim i paraqes kulturat autoktone shqiptare. Dhe ato janë gjëra punime të reja për mosën, për njerës aty. Mirë po që kanë gjajshmëri me aktivitetet edhe të njerëzve të atyre regjioni. Dhe të tëtë mundohem me u identifiku në pikturat mija, me identifiku originën time komptare. Mirë po tash gradualisht kam fillu, dhe të tëtë e kum të kalu veç atë fazë, dhe gradualisht pasi po jetoj në shtetet alpike, Sloveni, Zvicër, edhe pejzajet, tash vetë vetiu po më dolin të tila, me dronjë, me kodra, me lumenjë, të atyre pjesëve. Mirë por e kam aktiviteti cili më relaksën, më qëtësën, më largon nga përgjithshmëria dhe më largon nga aktualitetet politike në Kosovë këtu, cilat faktikisht nuk janë edhe aqë të mira. Pra ndaj, unë kur futem në piktur, aty jam i vetmi, aty bëj qka duon. Dhe i vetmi hapsirë është që i realizoj dëshirën ti me deri në fond. Kurse nëse filloj me mendu në politikë, ose në ushtri, ose në biznes, ose ku dhe, ko faktor tjetë që ndikojnë. Liria më e modhe është mbranda kornizës ku ti e paraqet mendimin tonë piktur nuk të përzit kërkush. Kjo është një sikur për një shpend që flutoron dhe kod shkon në drejtim cilin ai dëshiron vetë. Prandaj kjo mua më frymëzon dhe më jep vullnet që të punoj, të qetësohem dhe pak a shumë nganjëherë të pushoj nga thash përditshmëritë cilat nuk janë aq të mira këtu në Kosovë. Shënë suksesën këtë lamin. Ju keni provuar, Zotë Hoxha, dhe në përmes politikës të vazhdo një karjerën tuaj. Keni qenë dhe kandidat për kryetar në komunën në Vitis, sa mbaj manune, por në gjatë nuk e keni dalë. Ishte, une pasi e posh se nuk kesh një ushtëri, edhe unë vetëm qëndrojnë në kazerë në një formë. Mos jem ushtarak, si që ishte në TMK, nuk isha mundësi me qëndru aty, pra ndaj edhe jem largu nga trupat mbrojtjes të Kosovës. Mirë por, po ashtu në drejtorinë mbrojtjes civile, e kam dhënë kontributin tim jashtëzakonisht, ku i pata formu komitetet mbrojtjes civile për gjitha fshatrat në Vitinj. Kanë qenë struktura shumë mirë të organizuara, edhe të uniformuara. Për fatkeq ato janë shutash, nuk funksionojnë. Mirë por, gjatë qasoj kohë, deri në vitin 2005, dhe thotë, kanë qenë struktura jashtëzakonisht nevojshme, dhe sot janë nevojshme, mirë por, po them, nuk është investu në to dhe nuk është punu me ata njerëz dhe tash faktikisht është shpartullu mbrojtja civile në komunën e Vitis. Në politikë, mendoja se do t'i sjelli risit cilat i shofë që mungojnë këto në vendin tim, në komunën time. Mirë, por gjatë një fushate zgjedhore dhe gjatë angazhimit është të vështirë me i bindë qytetarët për parimet, konceptet, idet që i kiti me i realizu në vend. Pra ndaj edhe është këtu votimi qytetarët i kanë diso regula për të zgjedhur cilat nuk janë të aqë sa duhet të mira. Do të thëtë qytetarët ende votojnë në formë krejt po votoj edhe une. Ne shqiptarët e kemi princip. Apo për inatëm, në shtetë. Po edhe ashtu po, mi për ne kemi princip ku po shkojnë shumit, sa që shkojnë edhe mbas ndohemi veç. Ne dimi që shka ndodhë edhe në biznes e pas luftës, dikush fillun me morë me automjet e transportu se kamion, gjithë blesh një kamion. Dikush fillojnë pomba të benzinës, gjithë pomba benzinës. Dhe tash, thojnë, fillë për thëshin, une jam ledeky, krejt ledeky. Më vonë tash, krejt për ledeky, banën krejt për ledeky. Tash, dhe të jënë gjërat
cilat kopjuhën shumë lehtë. Ne edhe, dhe më thonë, shkojmë pak, pa, nuk kem dëshirë me ja realizu, me studiu gjërat shumë mirë. Po e zonë shambull, në ka ndodhë, ndodhë, gjatë fushatës vinë njerës të ofrojnë mito, të ofrojnë para me të ble votën. Dhe ti, si qytetar, shkon edhe votën atë individ cili të dhuron ty 10 euro. E kjo është ajo forma më e torpshme që ndodhë kur ti, me vetë dije, po korruptohësh. Që dhe më po të rekonë që gjërat nuk të shkojnë mirë. Pa ti tash individit që vjen të jep 10 euro, do të aj po të korruptohën. Aj edhe korruptohët letë edhe vetë është i korruptuar. Mirë, po të jep diso para cilat do është të hiparë nuk janë tina. Edhe ti tash qosh edhe zgjellat individ. Aj ty ta kam byllë gojnë për një mandat i moskiçka mendon as për atë subjekt politik, as për atë individ. Deri sot ti po e votën dikend kur e din që jo të bosh kelet ligjit edhe demokracisë. Aj po mundohet qysh në start me të korruptu. E nëse ty të korruptohën, aj është i korruptuar. E të ne ende nuk e kuptohën, edhe qohën e votohën struktura ose individ të tjilë. E kjo është ajo cila mua më pengon. Nuk do të me këqyri interesin personal për një javë ditë, po dush me mëndu gjatë tërë jetës cili person, ose cila strukturë politike, cila parti politike, ko koncept dhe ko staff, ko njerës, cilët e përmirësoj një jetën e qytetarëve. E jo, me një efekt, me një moment caktuar, vetëm militantët, kujdeset vetëm për militantët. Kjo është e maksimë. Qytetari ka patur të vështirë, sepse ide të uaj dhe propozime të uaj, sepse këtë më përcjellë gjatë fushatës, kanë qenë prop përëndimore. Do shta ishte pak herët që ato të vinë e Kosovë? Do shta kanë qenë herët mirë, por tash unë kam mendu se... Ideje të ishte shkëllqyre, por të pakapshme për qytetari. Ashtë, dukën të pakapshme mirë, por është e mundër. Unë gjithë që ka mendoj se sot shambull për e zonë qytetarët mirën, shumica jënë të lodhur nga politika përdiqme, bombardohemi nga mjetet e informimit vetëm për aktualitetet politike, nuk mirë me gjyra profesionale. Shambull tash i kemi punë sezonalet pranverës, as një mision, as një aktivitet nuk të regonë se kush se si duhet me umor me egzistencë. Dhe tash, ko të atakoj këtu në komunë vitisë, tokat e papunuara, thujnë skele vërdi. Mirë po tash, këta mundohen njerës të bojqët me ditë, a e ka mirë kryeministri, apo ndonjë ministri, apo kryetor, i tha mirë, si tha mirë, u taku me një ambasador, mirëja bonë, dhe thotë mundohen me lujtë rolin e këshiltarit, ose me qenë me ditë se qka ka në kokë ministri, ose një zyrtari lartë. Me të punë të kota, ti dush më morë me punë tua, ti dhe që se ke prodhu, ke punu tokën edhe ke prodhu, ato ati ku ti tua dush me gjithë formën se si me qenë në raft të parat të qytetari. Ti mërë me këtë punë, dhe thotë. Une që ose ku më prodhu co tonë patate ose bostanë, une ta është duna me gjithë drejtorin, ose organet përkatëse në komunë, cilë duhet me masiguru mu e të regun, dhe në kom punë me ta, nuk mirëna me deklaratat ministrit dhe kryeministrit. Dhe ta është mu që ose mjesin produktet, pa vend shqitje, e shqitën në raft, ato cilat nuk janë as të freskëta, edhe me preordhe dyshimt, pre shteteve tjera, atëherë unë ato nuk duhet me ju hudhë në bërlëg, po të të me apru organeve komunale në të kujdesin për to. Po të isha bujkë, unë tash, unë besin produktet e mija që unë qona prej orës 5 me familje, me 10 antarë, për edhe e diqka, edhe nuk muj me shqit, unë ja bi komurës në saltë kuvendit. Urnën i ju, pra gjemna një tregun, se unë e kom punu, mirë po molli im edhe mund im po shkon hoqë, sepse ju ma keni zonë venin e raftin qytetar me produkte, dyshimta dhe ju ashtë të freskët aso do t'i kishim prej prodhime vendore. Përta me këto punë dhëtë me umorë njerës tonë, si cilën të mirët me punë të cilat për cilave jetën. E ju me umorë me punë të kota cilat nuk mund është me ndryshu fare. Gjishka është infektu në politikë, themi, sa ta gjitha me djetë më ramje nuk shef tjetër për post politikanëve, nuk është shef një bujkë për një sukses, por është shef e shef kryetarën, kryeministrë, asgjë tjetër. Politika Kosovës, ka po shkonë sëtë? Politika është, unë nuk kam posë
e kam vrejt se nuk muj me qenë në politik, sepse në politik nuk shumë me qenë korekt edhe i drejt. Politika regullisht i ka disa gjëra që devijojnë. Një e thu, tjetër e banë. E une nuk kam karakter të tilë, nuk kam edukat të tilë. Për mua gabimi thelbësor i çështjes Kosovës është përcaktimi. Njeriu një duhet me qenë i përcaktuar. Në momentin kur për diçka përcaktohesh, gjysme asaj pune është e kryer. Dhe nëse ne si Kosovar jemi përcaktu për bashkim kombëtar, gjysma e punës është e kryer. Ne sot në Kosovë ende nuk jemi të përcaktuar, a jemi për Kosova Republik, si shteti pavarër, apo jemi që me qenë pjesë integruese e një shteti, një kombë, një shtetë, një flamorë. Dhe tash, unë e kuptoj shtetësia e Kosovës dhe Kosova është fazë, si fazë tranzicionit e kuptoj, se as një dushmor, as unë, dhe as kush nuk ka luftu që Kosova me qenë shtetë në veti. As një s'ka luftu dhe as një dushmor s'ka ra që prej të qenurit shqiptar me ta nëru identitetin dhe me të bo Kosovar. Kush unë pyti mua prej organeve të Kosovës, mu ma nëru për kacin etnike timën. As kush më ka pyti? Unë kam qenë shqiptar, tash më kanë bon Kosovar, pa më pyti fare. Pse mu mos më shkru nësë një dokument se jam shqiptar? Tash mu më kanë bot barabart me gjdo pakic këtu në Kosovë, mirë po tash i dëgjoj, edhe policia kur ndonë në aksitin dhe thojnë personi me iniciale, qka ta dhjoni, XX, ka pas aksident, drugor, është i përkacis serbe, po shqiptare, po askolive. Ku pëtine që është i asaj përkacis, kur si shkru në askond? Dhe të thotë, gjdo dokument e mërë, një serbit, një shqiptarit, një askolive, gjiptasat, qka ko, këtu në Kosovë, askuj nuk i shkru në përkacis etnike, i shkru në Kosovar, Kosovarit. Dhe të thotë, për muë, është e pakuptushme, ku shtetu shkru në, mi për në dokument nuk shkru në askond. Dhe tash nuk mundim me ditë numërin e sakt, sa jemi shqiptar, sa, pse në faktikisht na nuk kemi fare, tash me dokument edhe nuk je shqiptar. Ne që po udhëtojmë jashtë Kosovës e dim se si na trajtojnë. E kjo çështje është jashtëzakonisht e rrezikshme. E rrezikshme është për Kosovën kur formon komb të rrenshëm. Sa banori ka Kosova, a i ka 1.800.000, 2.000.000, 1.000.000, me atë numër e dëmëton kombin shqiptar, sepse po ja tërhjek atë numër të qenurit shqiptar, po i kryen një komb tjetër, nuk mosh me kryu nga shqiptar me formu komb kosovar. Ne dim konfliktin grekët me Macedonë, sa qëfar konflikt kanë pos, përshka këtë emrit. E tash ne këtu në Kosovë heshtim, nuk quhemi shqiptar as kush se përmend. Në heshtje ne kanë pru dokumentat, pa na pyt, pa referendum, dhe ta ka jek identitetin shqiptar. Tash, ne mundim me thonë, jemi shqiptar, mirë, po fakte nuk ke. E kjo është e trishtueshme. Dhe trishtueshme është që ofse dikush mendon se është kry çështja e Kosovës. Nuk është kry çështja e Kosovës. Kosova është në fazë tranzicionit. Politikisht jemi në fazë tranzicionit. Prandaj, kush punon që Kosovën me lën nivel të republikës si shtet pavarur dhe me mbet jashtë Shqipërisë, e ka gabim. Destinacioni final i Kosovës është me qenë aty ku të gjithë e din, edhe armiqt e din që Kosova është e Shqipërisë. Jemi shqiptarë. Ata nuk po na quajnë kosovarë ende, edhe Beogradi neve na quajnë shqiptarë, kurse neve të vetën po e quajmë kosovarë. E kjo është ai trishtimi politik të struktura politike, të Akademia e Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, cilët nuk ndërhyjnë në këtë gjëra. Këto që duhet me ndryshu, duhet me ndërmorë masa. Këto jenë elementet cilat e hutojnë rinin, e hutojnë fëmit, me të ndru simbolet, me të ndru gjërat komptare, është të rështim. Këto nuk lejohen leht. E neve na ndryshu në gjitha. Na ndryshoj himni komptar, na ndryshoj flamuri komptar, na ndryshoj emri komptar, edhe gjitha këto jemi ty i hesht. Une nuk jëmë kundrë shtetësisë Kosovës. Kompsin mës ma humbë. Ti shkruim Kosovore, pranoj shtetësin. Mi po kompsin, lema vene aty shqiptarë. E ta shumë baka një e këte. Zotë e Vazjala, e pyetja fundit. Është tardë, sigurisht jeni të njëftuar edhe jo, sepse
një pjesë kogje mirë rinis Kosovës po ikë nga Kosova. Është qetësuese se pas jush kjo? Do me maj ma të qka është me ju bërë një vendit, një kombit, një poplit, është me alargu, me zvoglu natalitetin, ose me alargu natalitetin ekzistues. Tek ne, në Kosovën e kemi fitu me natalitet. Përën të juaj, të met, i kemi pas, ne jemi 8 fmi. Gjatë der vitin 80, gjitha familjet i kanë pas të tëtë 5, 7, 4, 3 fmi. Sot është zvoglu nataliteti, për pas që është zvoglu nataliteti, edhe për këta të rritë të ne nuk po kemi kujdes që t'ju kryoj mardhëmëri këtu, në branda Kosovës. Kjo është të merë, ne du të me punu që të rritë të me pas lëvërdi, me pas arsye me u shkollu, edhe me jetu, edhe me vepru. Mi po ta shkollimi është bon biznes, shkollat profesionale nuk funksionojnë. Ta është janë bo edhe universitetet për dim se qëfar nivelli, qëfar rongu janë, qëfar cilësi dhe kualiteti i kanë studentët tonë. Prandaj, rinia po merë lakmi, sa ma shumë po dolin jashtë, aq ma shumë po folin për gjërat e mirë që po përjetohen atje, që aq ma shumë po lakmon pakisa që po jetë në Kosovë, që më tërhjek edhe ata. E kjo du të me undollë. Qysh undollët, ndryshë përpos me i siguru, që një i ri kosovar me qenë i lumë tër njëjë së kuraj tjetët që është në përëndim. E qka është lumë tëria? Lumë tëria është kure ka vendin e punës, ka të hyra bugjetore, mund me kriju familje, mund me shku në punë, mund me kandidu dhe me u pranu, pa qenë antar i partis, po me profesion, dhe të thëtë me u largu nga politika, rektorika, politike, presioni, politikë cilë të janë të e zhvillu këto të këne faktikisht duke u politizu gjithë shka. Duhet me u largu për e këtë gjëre. Rënin duhet me lonë, s'pa thëmë mësë me marë me politikë, mirë po mësë me më varë gjithë shka nga politika. Letë mirë në të funksionon profesionalizmi në gjithë aspekte, jo politika. Ka që kemi ko, unë i falendroj për ftesën që pranuti jeni më safiri në ikonë, duke i lëshurur shëndet dhe gjithë të mirë. Falemderit nëse më lejoni, unë kam të regu edhe më herët që kam hobi shumë gjëra, dhe thëtë mirë në me aktivitetet tjera, për pos artit kam seleksionu dhe kam mbledh edhe fylla, i kam 50 copa, pastaj kam bërë edhe mbledh edhe lulla, duhonit, dhe nëse mblejan unë kam pas vendos me të adhuru një të tilë, dhe edhe Amerikanë të thonë mi për dhe të ne dhije që lulla i për të dhëratë dikujt i cili din edhe me përdorë, për din edhe të fletë. Prandaj, ju si gazetarë që li kini kontribu, jashtë zakoni shumë edhe për mes radios, ku kini për tjelë regullisht mesajët mija që nga pas lufta dhere me tani, ku kini insistu me dhonë edukat edhe informim cak dhe preciz, do të dini me folë, une ja udhëroj këtë dhurat juve, urnoni mëni me përdor. Falimderit shumë. Mi përshëndes, falimderit. Zakonisht, krye plesht për pare kanë bajtë. Krye plesht i kanë marrë. Është një dhurat nga Zotë Hoxha. Zofshit. I falemderit edhe. Edhe pse nuk jam për me pi dohonin, po kur ta pish pi si burr. Falemderit. Atër shikues të emisionit Ikon, ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.